të rinjtë në vend janë të përfshirë në debatet për procesin e eurointegrimeve, por ata theksojnë se sa më shpejt duhet të tejkalohen barierat për integrimin e plotë të vendit në bashkimin evropian. Ky konstatim doli nga debati i sotëm mes të rinjve të shoqatave joqeveritare dhe sekretariatit për çështje evropiane. Përfaqësuesit e organizatave joqeveritare rinore më shumë shfaqin interes për përmirësimin të cilësisë së arsimit fillor, si dhe për masat për punësimin e të rinjve. Ne të shfaqim edhe interesi i rinjve, e cila do të sjellë me anë të projekteve dhe aktiviteteve vlera të rinjve evropiane, të cilat do të shpihen drejt rrugës për integrimin evropian të Republikës së Maqedonisë. Edhe Zoran Ilievski nga koalicioni organizatave rinore tani thot përparësit për të rinjt në vend. Ne në punën tonë zbatojmë disa praktika evropiane nga dialogu strukturor për të përmirësuar ligjin për arsim fillor, për përmirësimin e masave e për punësimin e të rinjeve dhe për përmirësimin e jetës së të rinjeve. Fatmir Besimi, zëvendës kryeministër për çështje evropiane, thotë se kjo iniciativë ka të bëjë me përmirësimin e cilësisë së arsimit fillor, si dhe të ndërmarrin masa për punësimin e të rinjeve me qëllim që mos të braktisin vendin. Ky cikël me të rinjt ka të bëjë të flasim hapur në mënyrë për ide kreative, duke parë përvojat e vendeve të Evropës se si rinia e shet të armën e vetë në Republikën e Maqedonisë. Organizatat rinore kërkuan edhe rol më aktiv në planin e procesit të integrimeve të vendit në Bashkimin Evropian përmes realizimit të projekteve të ndryshme.